Thot për nga mele alejhi salatu selam, ata thon, kush ata? Plot për njerëzve. Thon se Allahu ka e vlat. A shkëtë më thonë dhe zë pra Allahu ka e vlat? A shkëtë më thonë? Disa njerëz përgjemi kërë thot, së në percepton, që që i bje shirku? Allahu ka e vlat, dhe më thonë ka martu, ka bon mardhanje, hasha wa kella. Se e vlat i pika vjen dhe zër. Mas mardhanje, apo? A më një me paramendu të është sa, andesh ka të Allahu që në surë e mërdjen. Do me plas qila për kësaj fjallë. Mirë po, që ka ndonë, a i shkatron? Jo. Përgjemi, për me e kuptu e dhe, para se me kësaj. Për me e kuptu e, që ka të më thonë me të qarë? A më nësh njani, përgjemi, ti për dit me thonë, oj, që me indur. Si e ta man, të ki livrit pak. E dhe ti me thonë, ani, vla, falimderi, që do pare. Për dit. A më nësh qështu? Së më në dhe dhe. Këta e banë veç një njeri shumë i madhë. Sigur për nga mëri, sallallahu alaihi wasallam. Ka arbe dhe uja, i ka thonë, ja, Rasullallah, bërëm pare. Ka thonë sa i do. Ka thonë, qëto ketë, qëto devet, bemi mua. Qëko dhe dhe stilë e që e folki? Ja, Rasullallah, bërëm pare. U kush jeti me li pare? Ka thonë, bërëm pare. Ka thonë, sa i do? Ka thonë, qëke lugina ketë komplet, qëto devet, am jep mua. Ka thonë, merituat. Edhe ka njështu thonë, shkoni të Muhammedi se kisu tutë kemi fukrallë dhe ketë. A më nëshme paramdu dhe zë njani me tarti të shpia me thonë, kam nevoj, me mni mua. Edhe me thonë, që pu t'jap ketë që i kam. Ta shtani, muna me folë, për këta shtirve, s'munët, pos njëri cili e beson Allahin binqëm, se të aj ka me gjithë shumë fishimin. Për ndryshe, do të Allah meri që to, bile dë njarë, thotë Allahit një mofë, që shi thoi në shpesh, apo? Shiko Allah u gjellu ala, i thoi në ka e vlat, a ishtë i pasër për jasaj, a i nuk ka gruje, s'ka fmi, gjellë gjellë alu, thotë për nga mbire alai salatu salam, e a i ja umba në shëndetin, e para, nuk i smunë më njëherë, me në gjujt a i fjallën e keqe, Allah me thotë, apo, bërë shnetin, me ta morë shnetin, këshirë vërë dënjojo, u qarodit dënjoja për shnetin, apo, po e humbi kontrolin, e humbi kontrolin, pse shneti është mbytje, thotë Allahu gjele gjelalu, huja u jep shnetën, u a jarë zoko, edhe u jep rëzkë, a i thotë Allahu i ka fmi, sa miliard dhe zërë, 5 miliard njerës thotë Allahu i ka fmi, hasha vë kella, i madhështë Allahu gjelon nga aje që ka thonë, andaj zotë i unë të bare kjo e tala, furnizimun dhe rëzkun, nuk ja undarë dhe atyre që ka i shajnë, e shajnë Allahu në të bare kjo e tala, për Allahu gjele gjelalu, i furnizon, u arun shëndetin, e kështë më ratë.